punët nuk janë aq bukur sa që mundohen, dhe më thënë, ti paraqisim kur bëjmë ledhje apo konferenca. Për... Ka pas një favor në këtë drejtim, ka pasur të ardhura shumë nga turizmi, gjë që mbase i mbulon një qik ato gropat e buxhetit, është dhe kjo ideja që mu duket mu pa e zmaloj një qik më tepër se duhet, nafta e shpiragut. Sigurisht, Shqipëria sa herë ka takuar në nafta të leta, se këshu quen këto të gëgjerorëve të thellë, gjithë një ka pas një bum ekonomikë edhe në kohën e regjimit komunist. Pashti se sa janë rezervat, unë nuk mund të them edhe ato vetë. Edhe që vritarët... Mund të shpjegojmë këtë se nuk e kuptova mirë. Do me thënë, në rast se ti takon naftë të letë, vëndi ka një bum ekonomikë dhe kjo ka ndodhë, po thoni, dhe në kohën e regjimit. Kur do e fjallë? Se janë në puse shumë të thellë, sidomos këto janë në puse mbi 5.000 metra, edhe me sa kanë dëgjuar, nuk e di sa është vërtet, akoma ato vazhdojnë çmimin dhe nuk kanë takuar në ujë, në ujrat e kripura. Kjo që të regon që shtresa duhet jetë goxha e lartë, do më thënë. Por, duhet të kemi prasysh... Por jo, kur ka pasur bum ekonomik gjatë kohës Hoxhës? Në qa kohë? Po që kemi zbuluar nafta të leta të tjera, jo në këto thelësi, po sigurisht nuk kanë qenë që arriti prodhimi Shqipëris në 2 milion ton naft. 2 milion ton naft Shqipëria? Po, kemi arrit neve prodhimi i naftës dhe Shqipëri arriti në 2 milion ton. Kur? Në vitin 1977, 78, 79... Dhe kjo reflektojë në jetën e përditshme të njerëzve? Nuk u reflektu në këte që kriza ekonomike në Shqipëri filloj atere kër nafta filloj të bjeri. Kër nafta filloj të bjeri në fillimet e viteve të dhejet. E më te, Shqipëria shkoj keqë më keqë dheri sa përfundoj ke... ke arzë dhe ke tufësat. Do me thënë, dhe tani mund të kemi një oazë shpërthimi ekonomik, por të mos gëzohemi. Po, një. Prandaj, më thënë, ne duhet dim dhe i gjithjetë, zërë Rudina, marveshjet si janë bërë, qëfar përfiton Shqipëria, qëfar kontratas janë bërë me shëllin. Unë nuk e di të jenë farë për shëllin. Uroj të mos jetë si me tapin. Më tapi ishte kështu këtë fare për Shqiprin, po unë do të them që duhet të bëhen të kjarta sa do jetë përfitimi i shtetit shqiptar nga kjo naftë që do mere. Edhe duhet këtë parasysh edhe i gjë që unë mendoj, që në qovë se do të këtë kjo vërtet një ndikim, i bëj një ashtu i qeveris që në qovë se do të këtë vërtet rritje ekonomike, kjo rritje ekonomike duhet shkoj në favor të pensionistave dhe në favor të njerëzve dhe nevoj. Vetëm kështu mund të hiqet ai imazhi që Shqipëria është një vend me të vërtet i varfër, pambarësisht se ka kontraste të mëdha. Ka tani njerëz shumë të pasur edhe njerëz shumë të varfër, po Shqipëria futet në vendet e varfëra. Pambarësi se luksi, gradacele, hotele, turizmi, e këti unë i kanë dhërë një fasad të një vëndi cili po zhvillohet dhe po, sigurisht, ka një rritje ekonomike, po rritja e vërtet, halet e vërteta të shqiptarve, do zgjidhen kur të rriten pensionet dhe kur të rriten ndima ekonomike e njerëzve nevoj dhe kur në Shqipëri të hapen pun për shqiptarët që studiojnë universitetet shqiptare. Në qovë se ne do vazhdojmë, kështu si qemi, të nëzjerim kuadrë dhe kuadrët tonat marim rrugët, Shqipëria asë njëherë nuk do shkojnë për para. Pambarësisht, rritjeve thash, këtyne tullumbatseve që mund të ketë nga turizmi për koshëm edhe nga këto zbulimet e naftës, si akoma nuk i din. Isha duke lexuar këto kohë për Norvegjin. Isha duke lexuar për momentin se si Norvegjia nga një vend, kur zbuloj naftën, nga një vend praktikisht
mesatarisht i varfër e mund të thuasht, Betat bëri kapërcimin e madh. Zërodina, vëndet nordike, diri në fillim të shekulli 20, kanë qenë nga vëndet më varfërat Evropës. Bumi që kanë bërë një industri, Suedia dhe Norvegia, në vitet, do më thënë, nga 1000, në shekullin e 20, i bënë ato vënde që ju fillun të kenë prosperitetet ashtu. Pastaj, zbulimi i naftës, sidomos në Norvegji, e bëri Norvegjin, sot, do më thënë, është shteti me standartin më të lartë. Por, dalimi mes tyre vëndeve se naft nuk është zbuluar në Norvegji, ti ke naft sa të duash në këto vëndet me demokraci zero, ku askush se arin të ketë asnjë përfitimi. Këtë po lexoja tani, për mënyrën se si ata krijuan fondin, për cilin foli Rama tani, se si ata shfryzuan, krijuan ato industritë e tjera, për shumë industria salmonit lulzoi në atë ko. Të gjitha industria fat gjata, që nëse ti ke një tolumbacë, pastaj të vazhdosh jetosh mirë, jo me ëndrat e kohës shkuar. Që po bëjnë sot, vënde që nuk kanë pasat e, si me thënë, tradit. Ti shiko se që po bëjnë Emiratet e Bashkuara. Nafta do të mbarohet ose do të zvoglohet një ditë, ato po i kthejnë ato në vende turizmi. Arabia Saudite po bën çuditëra, të themi të drejtën, pavarësisht se është një regjim totalitar e kundërt. Por mendojmë për perspektivën e ardhshme, po bëjnë ndërtime kolosale, po bëjnë teknologji industri të reja duke menduar që çfarë do bëjmë neve mbas 50 vjetësh apo 100 vjetësh. Mos kemi më naftë, po. Unëra që ne asnjëherë nuk i kemi pa në këtë. Megjithatë, për te i të gjithave, kjo verë pati dy lajme të mira. Lajmin e naftës, për cilin nuk jemi të sqaruar plotësisht, por entuziazmi i kryeministrit nuk mund të jetë i gjithë i fluck, do të thonë diçka ai di që po flet në këtë mënyrë. Ka diçka Zërodina, po është puna sa do jetë përfitimi jon. Po, këtë nuk e ndim. Do ta mësojmë rrugës, por ai ka qenë një lajm i mirë, i dhe lajmi tjetër i mirë ka qenë turizmi. Edhe bumi turistik. Megjithëse Zërodina, neve unë mendoj që krahas reklamave të mëdha që bëhet, neve duhet kemi kujdes dhe për ato vërejtje që nga jeri mbulojmë apo një ashtu, sepse mund të kesh turizm të madh këtë vit, edhe vitin tjetër, dhe mas dy vitesh ai turizmit të zbresi, është rrit 50% të zbresi 30%. Pse ja them këtë? Ne shqiptarët e kemi i qik, do fillojmë të rrisim çmimet, këto aksidentet që ndodhin e jo shtypi ato njerëzit në rrugë, duhet të rregullojmë, duhet të investojmë akoma në infrastrukturë. Duhet të jemi më të kujdesshëm edhe në si më thënë, administrimin e turmave turistike. Agjenci duhet të kenë ashtu, mos ketë një bum që të vinë edhe mos kenë vend ku të gjejnë, edhe pasaj të ngeli një bashlik. Shqipëria ka një klim jashtë zakonisht mirë. Ne duhet propagandojmë që turizmi në Shqipëri mund filloj që në maj dhe mund vazhdoj deri në fund të shtatorit në det, pa le në vëndet e tjera pasaj që mund pjetë për gjithë vitin. Edhe siguri, sidomos, duhet të stimulojnë shumë turizmet e tjera. Turizmin sportiv, që me këto, me kanionet, turizmin alpinistik, bile me dhe në një farmazë ka pas sukses edhe turizmi mjekësor, themi drejtë.